Profesor, vetëm pak minuta na ndajnë nga ndeshja me Gjorgjin. Çfarë presim nga ajo ndeshje? Nuk e di nëse e ndoqët dhe formacionin e cila publikua pak minuta përpara. E ndoqja me shumë kënaqësi dhe një surprizë pak a shumë, sepse nuk mendoja që tishte Tuçi pranë formacion, por sigurisht që në praktik të këtij takimi diçka duhet bërë me ekipin të përfaqësues, nisur nga formacioni, ndryshimet, nisur nga loja dhe nisur nga pritshmëria, sepse do të ishte fatale një tjetër zgjënjim siç ishin dy ndeshjet e fundit. Pra gjykoj që Silvinio në këtë rast ka gjetur një zgjidhje dhe për të krijuar një atmosferë më ndryshe me lojtarë që kanë ego, me lojtarë që nuk është se pa, edhe pse pa experience, por që do të kërkojnë të afirmohen, të luajnë, nuk janë të lodhur në aspektin mental, në aspektin fizik dhe të ngopur me këto lloj ndeshjesh. Është një turni më pëlqeu pra, sepse deri dje pothuajse ishte ai formacioni i cili luajti me ndeshjen e fundit me check-in dhe që në një farë mënyrë na zgjënjeu gjithëve dhe që kërkoi një lloj rinovimi dhe rinovimi është bërë. Sigurisht që në mesfush dhe në sulm dykoj që ka bërë mjaft mirë.